Goditit e ekonomisë si në rastin e krizës energjitike sotën një rritit të fort në të e energjis elektrike. Kjo situat për eku drejt për drejt kategorit me të ardhura më të pakta të, të shoqëris. Për drejtorin e bankës botërori për Shqiprin, Emanuel Salinas, tashmë nevojitën politikat të cilat të ofrojnë një mbrojtje më të mirë për këto shtresa. Duhet jemi të aftë të modernizojmë sistemin e mbrojtje sociale në mënyrë që të nëndimojmë dhe të jemi të gatshëm për të ndikuar në krizat e ardhshme. Gjithashtu duhet të sigurohemi që gjdoloj asistenca që jepet të jetë e mirë shenjestruar në mënyrë që t'i vinë nëndim personave që kanë nevojë më shumë në shoqëri. Shqipria nuk ndodhet e ndenë këtë stadë. Përfajtësuesit e bankës botërore theksuan gjithashtu sfidën për mbajtjën e burimeve njërzore si dhe një mardhënje më të mirë me tatim në funksion të rritjes e të ardhurave. Qëfar duhet Shqipëri si të rizë dhe të shpërndaj rritjen ekonomike si dhe të zvogloj hendekun me vendet e Europiane? Nëse shikojmë trajektorën në e zhvillimit dhe rritjes e Shqipëris, ajo, në valin e partë të saj, është mbështetur bështetur mësë shumë ti tek përdorimi i burimeve natyrore. Tashmë, nëse synojmë të kalojmë nga nivelliu i të ardhurave të mesme të katot të larta, nevojitet një transformim madhori ekonomis i orientuar drejt produktivitetit më të lartë, eksporteve me një përmbajtje më të lartë teknologjike, shoqeruar me pagat të larta. Banka potruar sugjeron më shumë transparentës nga anaj qeverisë si dhe publikimin e strategjistët të ardhurave, në mënyrë që taksa paguesve, qytetar apo bisnese të kryojnë pritë shmëri për atë që do të ndodhë në vitet në vijim, në mënyrë që të planifikojnë të ardhurat e tyre.